Si heroi Republikës Re, e qitë dorët që janë nga qatra, qasë i litriqisë të oshe eja, qasë i drejtor burgjësh, qasë i njërës që shpërndajnë tapi i hipotekës, se këto morët, oshe enë, burgjët, hipotekat, me qarë nda to, me rilindjen. Kjo qatra e rilindjes fërë. Edhe ju që slatë bandit, edhe kriminel, edhe vrasës pa futur rilindje, ju kështë ngellë vetëm një pa futur. Sali Berisha. Qa është kjo? Kjo është bashkëqeverisje në tavolin. Pas zgjedhje, ju, që keni 20 vjetë, thoni, e ka fajnë Saliu, e ka fajnë Saliu. Para i viti kam dalë tu, e ka thënë, po qeverisje si Saliu, pas Saliu. Ku jeni sot? Sot jeni si Saliu, me Saliu. Apo jo? Jeni si Saliu, me Saliu. Jeni mbashkëqeverisje me Saliu.